Pasi u fal kjo pronë nga shteti, Carlo Bolino duhet të investonte në rikonstruksionin e godinave ekzistuese të ish repartitorëve me qëllim që ato të ktheheshin në studio televizive. Madje, në kontratë ishte parashikuar edhe investimi që do të kryhej sipas planit të biznesit që kompania e Carlos kishte dorëzuar në procedurën e konkurimit për marrjen me qerat të kësaj prone. Në kontratë parashikoi investimin në faza, konkretisht. Qiramarsi shoqëria MTSC SHPK, sipas plan biznesit të paraqitur në konkurim, do të investojë për rikonstruksionin total të sipërfaqes ndërtimore, duke i kthyer me parametra teknik të një televizioni bashkëkohor dhe ambiente pune të përshtatshme dhe cilësore. Sipas këtyre parashikimeve, Carlo Bolino duhet të zhvillonte pronën ekzistuese duke bërë ndërhyrje të restauruese në mënyrë që godinat të përshtateshin për studio televizive. Mirëpo, vetëm pak javë pasi lidhi kontratën e qeras për marrjen e pronës në dorëzim, ku parashikoi rikonstruksioni i godinave, Carlo Bolino bën një tjetër lëvizje. Këtë herë, ai aplikon pranë Këshillit Kombëtar të Territorit, i drejtuar po nga kryeministri Edi Rama, ku kërkon leje ndërtimi për një godinë të re. Fiks 3 muaj pas miratimit të kontratës së qeras, në datën 13 janar 2020, qeveria miraton vendimin numër 12 të Këshillit Kombëtar të Territorit për miratimin me kusht të lejes së ndërtimit për objektin godin multiscreen e televizionit Report TV, si dhe ambiente ndihmëse teknike dhe administrative për shërbime të televizionit, me vendodhje Bashkia e Tiranë me zhvillues shoqërinë MTSC, ndërkohë që kjo kompani nuk kishte marrë ende pronësinë mbi të gjithë sipërfaqen ndërtimore të godinave. Ky vendim që shihni në ekran, që mban firmën e kryeministrit Edi Rama, duket se është një nga shkeljet më të rënda të kësaj afere. Leja e ndërtimit për godinën e re të Report TV u dha në bazë të kontratës së marrjes me qerat të trullit dhe godinave të ish repartitorëve, ku në kontratë përcaktoi qartë se nuk mund të ndërtojë godinë e re, por se ato ekzistuese mund të riparoheshin dhe të përshtateshin për studio televizive. Por, ky vendimi i qeverisë që favorizon Carlo Bolinon tregon se gjithçka ka qenë mirë menduar dhe procedurat janë bërë fiktive. Kjo gjë do të vërtetohet jo vetëm nga objekti i kontratës fillestare të qeras, që nuk parashikonte në asnjë moment ndërtimin e godinave të reja, por edhe për faktin se pas vendimit për të pajisur me leje ndërtimi për një godinë të re Carlo Bolinon, qeveria do të merrte një sër aktesh të tjera që do t'i hapnin rrugë këtij procesi. Por, që t'i hapi rrugë ndërtimit të godinës së re, fillimisht duhet që Carlo Bolino të merrte në zotrim të plot të gjithë sipërfaqen ndërtimore të 3 godinave që gjendeshin në ish repartin e orëve të uzinës mekanike. Për këtë qëllim, në datën 19 shkurt 2020, pra pak më shumë se një muaj nga dhënia e lejes së ndërtimit për godinën e re, qeveria rishikon kontratën e dhënies me qerat të ish repartit të orëve për Carlo Bolinon. Sipas relacionit të shtesës së kontratës, me propozim të ndërmarrjes industriale numër 1 Tiranë e datës 12 shkurt 20, me kërkesë të shoqërisë MTSC e datës 10 shkurt 20, kompania e Carlo Bolinos kërkon shtesë sipërfaqe ndërtimore. Konkretisht, në sipërfaqe ndërtimore 1624 metra katror, shtohet sipërfaqe ndërtimore 870 metra, e cila është kati i dytë nga toka i objektit numër 1 dhe sipërfaqja ndërtimore nga 2397 metra bëhet 2497. Sipërfaqja e përgjithshme e pronës të marrë me qera bëhet 4895, prej nga sipërfaqe totale e truallit 4000 metra katror, nga të cilat sipërfaqe funksionale 2400 metra dhe sipërfaqe ndërtimore 2500 metra, sipas genplanit bashklidhur kësaj aneks kontrate. Por, historia është më e rëndë se kaq. Shëmbja e godinave dhe leja e ndërtimit janë aferë më vete. Pasi mori në zotërim të gjithë pronën së bashku me godinat, Carlo Bolino me vendim të qeverisë shëmbë objektet ekzistuese, ndonse kushtonin qindra mijëra euro dhe ndërton objektin e ri pa i paguar asnjë lek dëmshpërblim shtetit. Por, pluk zbuloi se godinat u shëmbën nën pretendimin e dëmtimit nga tërmeti, ndërsa në të vërtetë Carlo Bolino kishte aplikuar për leje ndërtimi te qeveria shumë më parë se të binte tërmeti. Pas ndryshimit të kontratës më 19 shkurt, qeveria i hap rrugë kantierit për godinën e re të Carlo Bolinos.